shëqërimi saj nga, nga petu e së cilët janë pjese e grupeve të përbashta e timore, sigurisht që ka kanë gjallur një interes, jo vetëm, jo vetëm tek media, që të cilat janë të interesuar, se cilat janë ka këto, se, cilat, cilat, janë, se cilat janë këto etimet të përbashta që kanë autoritetet shqiptare dhe ato belge, me gjitha të ne mund bëjmë, <coughs> fal, ne mund bëjmë një, një deduksion dhe një logik se qëfar ka ndodhur diri tani nga etimet që ka pasur Prokuria Shqiptare në bashkëpunim me atë Belge, të cilat duhet thënë që autoritetet Belge kanë qënë një farë mënyre dhe shumë të angazhuar për mos përdorë dhe në një fjalë tjetër me atë qëfar që ka ndodhur në Shqipëri me etimet për cilat ata janë të interesuar dhe dosja kryesore që Belgët kanë pasur interes në dërvite, ka qënë ajo e famshme a Toyota Yaris, ku usë, në drejtë Shqipëris u solën rreth 4 milion euro, ku dyshojë që origina e këtyre parave të jetë të jetë Belgjika, aty ku grupet shqiptare e kriminale duhet thënë që, që kanë një, një organizim shumë, shumë të madhë, pasi në këtë vënd do dhe dhe një ndërportet kryesore që futet kokaina në Europë, porti të janë verbit, ku thuet që shqiptarët kanë një rol kryesor në këtë në këtë port dhe një pies e këti teritori kontrolohet, menagjohet nga grupe të caktuar kriminalit shqiptare, që më pas janë të interesuar që të cilin drejt Shqipëris dhe themi parat që përfitojnë nga, nga, nga këtë trafik droge.